Në respekt të afeksionit që ka ndaj diplomacisë helenike Stavri, unë do të referohesha... Greke apo helenike, se edhe këtu është një debat. Po ja bëj qefin, sepse brënda jemi, duhet të pranojmë. Sinonim, një sekundë, tani, se kuj e brënda? Brënda kuj? Brënda terminologjisë greke si helenike. Si brënda? Jo, unë thashë, unë e di që është diplomatik greke. Unë di që ti ke pas pasaport greke, vëllë, unë se marrë. Unë pasaport greke? Po, që nga dita kur kam ardhur në këtë jetë dhe deri në çastin që po flasim nuk kam pasur. Këtë dalë fetore zyrtare atë vëllai, se kemë mua në këtë rast. Yes. E ke helenik, ku është jam helenik? Fake news, çfarë kam një minutë. Kush të dë mbijep se është lajm që është prodhuar nga Stavri dhe nga shemrakët e Stavrit. Më dëgjom Klure. Më dëgjom mua këtu. Asnjë pinjoll i familjes sime nuk ka pasur dhe nuk ka shtetësi të dytë. Kjo nuk është një turp, po është një deklarat në emër të sinqeritetit dhe të së vërtetë. Po kërkoja të këmnisi grek që kanë zirat për të rëzërtar, jo? Asë një autoritet zyrtar në grek. Të lutem, avokatin e bëj vetë. Asë një autoritet dhe institucion i greqis zyrtare nuk ka asë një prononcim për këtë qështje. Ka vetëm dizinformim në një pjesë të media si e kanë marë huazuar nga një media online, dhe e kanë shpërndarë në mediumet shqiptare, por nuk ekziston asë një dokumentacion. Ke përna një procedur për të edhe në gjyqë? Unë nuk mund bëj për mediumet. Jo, për ato... Kam ko për të ndjekur në mënyrën më institucionale, por e vërteta që është e vërtet, si që prezenca jote tani në studio, ka të bëjmë me faktin që unë kam vetëm shtetësi shqiptare, komësi shqiptare, dhe do të kemë sa të kemë frikë. Shtë keqe ka, po të kishe të greke. E thash unë këtë,